Si përfaqet e mbjella me kanabis janë rritur frikshëm gjatë 4 muajve të fundit në Lezhë, Mirdit dhe Kurbin. Për këtë arsye, prefekti i këtij qarku, Gjokjaku, ka thirrur task force duke kërkuar marrjen e masave të menjëhershme, sidomos nga policia. Jaku deklaron se Lezhë është kthyer në një njollë të zezë, sa i përket vendeve ku kultivohen më së shumti bimët narkotike. Sinjalet nuk janë pozitive. Nuk janë pozitive pasi nga raportimet e drejtorisë vendore të policisë, në të trija njësit, Lezhë, Kurbin dhe Mirdit, kemi raste jo vetëm të tentativës, por realisht raste dhe të gjetjes të kapjes dhe të fidaneve, pavarësisht se në një rast kemi apo në dy autor, por praktikisht janë kapë, shihen tendencë në rritje dhe janë kapë raste flagrante të kultivimit të bimëve narkotike. Këto shifra që raportohen tregojnë një tendencë në rritje, ushtimin e sipërfaqeve ku munden dhe si munden nga kultivuesit që në fakt secili prej nesh bie dakord që është një lëndari që ushtrohet nga grupet kriminale. Secili prej antarëve, pjesë e task force-s luftës kundër trafikimit bive narkotike të bëj punën e vetë të përgjeshme, intensive, që Lezhë si qark të mos jetë kur më pjesë e hartës me njollë të fortë që identifikon si një vend risku për kultivimin dhe trafikimin e bive narkotike. Drejtori i policisë vendore të Lezhës, Zef Laska, nuk dha shifra për sipërfaqet e mbjellura me drogë këtë vit, por tha se janë identifikuar zonat më problematike, ndërsa disa po mbahen në monitorim. Ne kemi të qartë hartën e kultivimit për çdo bashki, e kemi të qartë dhe kemi identifikuar të gjithë autorët e mundshëm në të tre bashkitë, dhe po i monitorojmë në mënyrë vijuse. Çka do të thotë? Mesazhi është shumë i qartë. Larg dhe sa më larg këtij fenomeni, sepse asnjë nuk do të falet. Asnjë nuk do të tolerohet. Task Force-a e qarkut të Lezhës umblodh një ditë pasi policia njoftoi se ka kryer një operacion në zonën malore të Mirditës ku arrestuan 5 persona që u kapën me fidan me bim narkotike.